Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Kjo është e para. E dyta, thon dietara duhet ketë arritur moshën e pjekurisë. Kjo është detyrë. Pra që do thot, mosha pjekurisë varet nga njerëzit. Dikush mund t'i vi mosha ose mund ta ketë atë moshën e pjekurisë në moshën 14 vjeç, dikush 15, e rëndësishme kur njeriu e shef që ka arrit këtë moshë ose prindi e shikon ke fëmia e tij, që fëmia e tij e ka arritur këtë moshë, atëherë themi që në këtë rast ai fëmijë apo ai njeriu e ka detyrë që ta agjerojë. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.